Jacques Delors, ish president i Komisionit Europian, ka ndrua jetë në moshën 98 vjeqare. Delors shërbehu si president i Komisionit Europian për tre mandate nga janari i vitit 1985 dheri në fund të vitit 1995. A i konsiderohet si baba i euros, Gjithashtu, a i luajti rolin e arkitektit në formësimin e kontureve të Europës moderne, krimi i tregut të vetëm, në shkrimi i marveshjeve të Schengenit, akti unik e Europian, njësja e programit të shkëmbimit të studentëve Erasmus, reforma e politikës së përbashkët bujësore, fillimi i bashkimit ekonomik dhe monetar që qoj në krimin e euros.